karrierën time kam 320 konga, kam 25 albume, 200 videoklipe. Do të thotë nuk e di cili artist ka më shumë, por mbi gjitha unë them që Zoti na ka kriju me këndu Kur'an, me këndu domethënë Kur'an, me këndu për kushtuar të Zotit, po në disa domethënë një pa instrumente muzikore. Po tash unë që kam shkollë muzikës, nuk kam lami tjetër. Shalla një ditë dhe unë do të përshëndetna dhe nga kjo, sepse unë e di që është muzika arabe, këtë. Por, mi gjitha, mi përkushtu, mi kushtu rëndësi besimit, është mirë. Unë shkoj edhe kishe, sepse e respektoj shok katolik. Projekte kam bërë shumë, sepse unë nuk kam nevojë me bërë projekte, dhe asë morë mdojmë shumë, i du shumë, e kry punën time, ashtu që shumë kam su edukata familjare, dhe më thëmë, pe ku janë nisi darsëm, derim barim, jam top form, kam punë sa dush, falenderoj Zotin, falenderoj gjithë prej Loginës e deri te Çameria atje. Këtë rrugë shqiptare ku jetojnë shqiptar. Edhe projektet për vitin e ri kam bërë shumë. Kam edhe projekte me shumë reper që i du shumë, por këto janë për vit tjetër. Sepse presta përfundoi edhe pak që kam stres shumë të madh me lagjën time që është përfundim Allegro, kompleksi Allegro në Artan, makresh të epër. Edhe kur përfundon ajo, do t'i lancoj edhe këngë që kam me disa repera që e kam bërë me stresin për shembull, që po ta them një. Edhe e kam bërë me të me stresin, ka qenë super hit ajo, po kemi edhe një përfundim edhe me një reper tjetër. Për shembull jemi bisedë edhe me Lumi Bi. Edhe një reper tjetër. Në kjo është ajo. Domethënë i përfolu për Big Brother, por unë nuk kam kohë për me Big Brother sepse kam po ajo është domethënë talem pak anash, por e di që edhe ftesa edhe gjitha, por unë nuk kam qenë serioz dhe nuk kam qenë i gatshëm për me inë në Big Brother, sepse i kam shumë punë të tjera para se me inë Big Brother.